Zi në botën e muzikës, ndahet nga jeta këngëtari dhe kompozitori njohur. Është ndarë nga jeta në moshën 76 vjeçare, këngëtari dhe kompozitori Scott Walker, i lindur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por që më vonë mori dhe në shtetësinë britanike. Lajmi i hidhur u komunikua këtë të hënë nga shtëpia diskografike 4AD. Walker, emri vërtet i të cilit ishte Noel Scott Angel, u bëj famshëm në vitet 60 me grupin e ti, ku bënin pjesë dhe John Mouse dhe Gary Leeds. Trioja tyre zuri vendin e parë në klasifikimin britanik të atyre viteve. Më pas ai regjistroi 8 disje për t'ju dedikuar më tej karrierës si solist. Disa nga disjet e tij janë cilësuar si më aventurierët dhe frenetikët e kohës. Puna e tij e fundit ishte kolona zanore e filmit Vox Lux me Natalie Portman dhe Jude Law, i cili u transmetua në muajin dhjetor.